7 marsi është e festuar sot në shumë shkolla të qytetit të Gostivarit. Në mesin e tyre edhe shkolla fillore e fshatit Çegran, e cila një herit ka festuar edhe patronatin e shkollës. Kështu në pranitë të përfaqësuesve nga komuna e Gostivarit, arsimtarve, nxënësve dhe pjesëmarrësve tjerë në këtë solemnitet, nxënësit e shkollës në referat dedikuar rëndësisë së shkollës, mes tjerash theksuan se populli shqiptar si popull më i vjetër i Ballkanit dhe Evropës, si popull më civilizues i mbar botës, dhuruan plot mrekulli. Dhuruan shkrimin, arsimin dhe dëshirën e zjarrt për të mësuar gjuhën shqipe, sepse ajo që shpirti i kombit shqiptar. Në këtë manifestim të ditës së mësuesit shqiptar, nxënësit e shkollës dhan edhe një program kulturor artistik, këngë dhe vale popullore, recitime e të tjera. Të përnekëm në shkollën tonë është një fest e dyfisht, pra të kemi nderi dhe kënaqësi, pasi që përveç se është fest e 7 marsit, dita e mësuesit, është edhe dita e shkollës. Mu për këtë shkak ne kene organizuar një manifestim kulturor për hirë të këtyre dy festeve të cilët janë në të njëjtën ditë. Me rasin e 7 marsit në Çegran janë organizuar edhe gara të ndryshme, ndërsa janë përkujtuar të gjithë ata që kanë kontribuar dhe ndihmojnë zhvillimin e mësimit në këtë vend banim. Për këtë qëllim, për afariset e këtij vendbanimi dhe nxënësit më të mirë të shkollës, nga anë drejtorit të kësaj shkolle Lulzim Zeqiri, u ndan mirënjohje. Mirënjohjet nuk munguan as edhe për ekipet dhe fituesit e garave sportive të organizuara për këtë ditë të shënuar të shkollës dhe kombit në përgjithësi. Për hyrje të festës së pra, siç thamë, është edhe patronati i shkollës, kena paraqitur që të ndajmë disa mirënjohje të gjitha tyre të cilët kanë dhënë mundin dhe kontributin në përmirësimin e kushteve dhe cilësive në shkollë. Po ashtu që në këtë para dy ditëve kena mbajtur edhe gara sportive në futboll dhe në vrapim. Për ata kena paraqitur disa dhurata. Gjithashtu që në këtë program është i pasur edhe me poezi, me këngë dhe valle. Ndryshe, 7 marsi vitit 1887 paraqet ditën e hapjes së shkollës së parë shqipe në Korçë. Ajo ishte shkolla fillore me karakter laik e kombëtar, ku të gjitha mësimet jepeshin në gjuhën shqipe. Çelja e shkollës kombëtare të Korçës shënonte një fitore të rëndësishme për arsimin shqiptar dhe ngjalli entuziazëm në mbar trojet shqiptare. Pas saj, patriotët çelën edhe shkolla të tjera shqipe në krahine të ndryshme, si në Pogradec, Ereskë dhe Rekë, dhe u bën përgatitje për t'u hapur shkolla edhe në Elbasan dhe në Leskovik.